Sot flasim për një nga lajmet më të nxehta të momentit për fansat e reality show në Shqipëri, Big Brother VIP 5, edicioni i radhës së spektaklit që pritet të pushtojë ekranet këtë fundvit. Sipas burimeve të besueshme dhe informacionit të publikuar, sezoni 5 i Big Brother VIP Albania do fillojë me 20 dhjetor 2025 në ekranin e Top Channel. Kjo datë është konfirmuar nga promo e video zyrtare dhe burime të afërta me produksionin që qarkullojnë në mediat online. Moderatori i njohur i show-t, Ledion Liço, është konfirmuar se do rikthehet edhe këtë sezon të 5 si prezantues i programit. Liço është bërë emër i lidhur ngushtë me formatin dhe prania e tij ka kontribuar në ndjekshmërinë e lartë të Big Brother VIP Albania gjatë edicioneve të fundit. Në ditët e fundit, Ledion Liço ka ndarë pamje nga prapaskenat e xhirimeve dhe përgatitjet e ekipit të Big Brother VIP Albania 5, duke lënë të kuptohet se ka dhe surpriza të tjera që do ndodhin brenda shtëpisë. Këto pamje kanë ndezur kureshtjen e fansave në rrjetet sociale. Edhe pse lista zyrtare e banorëve nuk është publikuar ende nga produksioni, mediat kanë nisur të qarkullojnë emra të mundshëm si konkurrent për sezonin e 5. Si zakonisht, edicioni i ri pritet të sjellë emocione, rivalitet dhe drama të reja që dokumentohen gjerësisht nga publiku shqiptar dhe diaspora, duke ruajtur trendin e Big Brother VIP Albania si një nga formatet më të ndjekura televizive. Ky edicion i Big Brother VIP Albania 5 po krijon shumë zhurmë para nisjes zyrtare dhe publiku është duke spekuluar mbi konkurrentët, surprizat dhe momentet që do shohim brenda shtëpisë. Ti çfarë pret nga Big Brother VIP Albania 5, cili do jetë VIP-i që mendoni që do shohësh brenda? Shkruaj në komentet e mëposhtme. Për t'u informuar për të rejat më të fundit, mos harroni të na ndiqni.